Edhe mas emisionit kom e të gjithë. Po, po, tu e gjujtja shtrejnë për to këllë i binë. Dhe me thonë, gjujtja institucioneve, kallja polezve i kinë, në pasy. Gjujtja me gjithë familjetës. Pra, ky ka qenë një opozitarizm që e kanë pasë qytetarë të Kosovës, dhe tërkuon e keni pasë gujen plët, se kjo opozitë është e fjetër dhe s'pëbën opozitarizm. Jo, mërë zëtni, kjo opozitarizm është opozitarizm institucional dhe kushtet të Kosovës. Mediat e kënë zirë skandalet, se sa për ju asë njës të kesh dalë, për ta garantoj qëta. Jo, jo. Sot ju kemi nxjerr na ku ditëve të kaluara mos vetimi i marrëveshjes ndërkombëtare ka qenë mekanizëm kushtetues me anë ushqimit të NFSK. A nëse mendoni ju se deri u sen Brisha, dëgjoj. Se ty o e shej sen Brisha ti të gjuj për burrë. Opozitarizmi është ta mush mendën në seancë se thotë deputet duat punë kanë çfarë. Jo, sipas kësaj logjike na duhet të dalë në rrugë. Un me gjujt institucionet e shtetit me gur me tani merrem me zonë. Jo, si më vjen ti me myt. Para mendoni se Berisha do të ishte sulmuar institucionin. Policin që e kom bashkë luftarë. Fati Berisha, medjat, përdorimi i metodës. Fati është që medjat, në më thonë, një pjesë e madhe medjave, e kanë bërë punën si duhet, edhe kjo është fati, edhe tash, më kuptoj, ka deputet individ të caktum, që janë ma dëzëshë, mirë po, opozita si tërsi, në më thonë, edhe në që është e të rëndësishme, ka heshtë. Në më thonë, dy partit, kryesore, opozitora, shpesh janë bërë zëvëndësët të ambasadës, ose në kuptimi që masi ka dalë ambasada, ka në reagu se janë tutë. Ose për thamë personalisht për Zotin Berisha, së kë, në më thonë, ka reziku. Ka thonë, për dalë, për foli, s'ka lidhje. Që lakë, që të dukën këto? Po. Publikimet. Sa në bërë këto që i kemi ditë na? Ku bërë i kemi ditë? Po, i kemi thonë a ketë kohën, për kontrolohen, se kur ka ndalë ato, të shumë e thjeshtë është. Kemi publiku një rast, nëse nuk gaboj, një deputet ose minister, dhe më thonë, në një prej hoteleve të kryet qytetit, dhe më thonë kështoj shpalu, aja, dhe më thonë, të fotografia fletë sa një mi fjallë, më i me gjithë të, nësë s'ga bëjë para një viti e gjysë, a ministri shkret, më dhemke, qyshë, dhe më thonë, pozicioni, se ka shumë rëndësi dhe qyshë ulesh në tavolinë. Po dhu, ka që pushteshme është kjo zonë, ja sa që... I pushteshme është Albini, kjo është... Zëdhënzi? Jo. Po? Aja farë mekanizmi zbatues. Dhe me thonë institucioni, kështë kushtimisht zbatues në VV. Dhe me thonë shefi është Albini, du të me ditë na. Se dhe jo na, pa Albini nuk ka fuqi. Albini e fuqin. Oh. Edhe tash, këto mediat e kanë bo detyren e vetë edhe kanë qenë realisht opozita vërtet. Ose po thamë që opozita së mënu. Po, njëste nisha, dhe me thonë viti 2020 dhe të fundit, e të rënditën opozitën tas mujtën më këfil. Oh. Tash, shumë mirë kanë momentumin edhe mujnë. Po, tash është koha, është koha ti ndezin motorët se po vinë zgjedhjet. Shala e pati këto publikimin e këtyre? Në dyshte ai momenti me kapel ose pa kapel? Apo signali? Filova të mendoj, mos është thyrje ligjit kjo është publikimi bisedave private. Se kjo nuk o njeri publik. Po ta s'ken fola për pim kohë, Shal. Po, tani, media e ka për detyr, Shala. Jo, njeri publik, jo. Media ka... Fali, njerit privat, jo. Jo, media ka... Media nuk mërë për i... Fali, nuk mërë për i të unë në banjo dhe me këqyrë qa për bojone. Ja, s'ka qitë në banjo. Asë cia, asë media, asë kërpun. Shal, jo, ta shë interesi.